Sipas të dhënave nga Qendra Kombëtare Operacionale e Emergjencave Civile, gjatë 24 orëve të fundit janë raportuar 23 vatra zjarri. Pas në punët e pandërprerë të forcave operacionale u bëjë mundur izolimi i plot dhe shuarja e 19 vatrave. Në operacionet për shuarjen e zjarreve janë angazhuar 633 forca operacionale nga shërbimi zjarfikës, forcat e armatosura, forcat bashkjake, forcat polisore, administrata e zonave të mbrojtura, shërbimi pyjor dhe forca vullnetare. Janë aktivizuar në total 91 mjete zjarfikse dhe një helikopteri KFOR. Vijojnë aktive ditën e sotme zjarret në vend grumbullimin e mbetjeve të bashkisë Vlor, për të cilin janë angazhuar kapacitetet në nivel qarku të mbështetura nga kapacitetet të pushtetit qendror dhe subjekte private. Vatra e zjarrit në fshatin Malecaj të bashkisë Lezh, i cili ditën e sotme vijon me intensitet të ulët. Gjatë mbrëmjes së kaluar është bërë mundur shmangja e rrezikut të kalimit të zjarrit në lagjen Shqut dhe Ishkampi të këtij fshati. Sot vijojnë operacioni strukturat e pushtetit vendor. Po në këtë bashki, zjarri në fshatin Torovic është drejt shuarjes përfundimtare. Po vijojnë operacioni strukturat e pushtetit vendor të mbështetura nga forcat e armatosura. Është aktive vatra e zjarrit në fshatin Kamerac, bashkia Durrës për cilin janë angazhuar ditën e djeshme kapacitetet e qarkut Durrës dhe Tiranë duke bërë të mundur shmangjen e rrezikut për kalimin e zjarrit në sipërfaqe me pyll dhe ullin shekullor. Sot janë angazhuar shërbimi zjarfikës dhe forca vullnetare. Zjarri në fshatin Zogaj, bashkia Tropoj, për cilin ditën e djeshme kanë punuar forcat armatosura, strukturat vendore të mbështetura nga një helikopteri KFOR. Vijojnë dhe ditën e sotme operacionin për vënjen nën kontroll të zjarrit dhe shuarjen e tij. Situata në bashkitë e qarqeve të tjera të vendit ditën e sotme paraqitet relativisht e qetë. Kërkojmë nga të gjitha institucionet dhe strukturat e sistemit të mbrojtjes civile angazhimin e tyre maksimal për menaxhimin e situatave të shkaktuara nga zjarret. Ju bëjmë thirrje qytetarëve të raportojnë në kohë në numrat e emergjencave për çdo problematik. Ndihma dhe bashkëpunimi juaj janë kyçe për mbrojtjen e ambientit dhe komunitetet tona. Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile do të vijojë pa ndërprerje. Ndjekjen e situatave do të angazhojë të gjitha kapacitetet në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar sipas rastit.